si e shini ju këtë deklarat të një deputete në, në këvëndin e Kosovës? Qiko, kushtë do ka drejt me thanë gjithë dolloj buda Dhe kjo do me thanë është e drejt a sej cilit. Ne jemi njerës të cilit sej si cilin nga ne, ka Ta. ardhë në këtë bot dhe është si rezultat i një familje, i një babajt me një nënë. Pa tjetër ka familje të cilat përshkashet të ndryshme ato e, edhe dështojnë. Uh -huh. Mirë po e, është është gënjeshtër shumë e malë, ajo që thotë zonja dhe mu më vjen një shumë dhimbje që është edhe në në kryetare e parlamentit, që thotë zero thotë marrin burat e, e, përgjësi. përgjësi. Kjo është një mashtrim shumë i malë. Në qofë se burat që ajo ka njohër, në jetën e saj, kanë marrë zero përgjësi, nuk është faj një familje e para. Dhe dyta, unë besoj personalisht që nësa ajo ka dështuar përgjetur një partner mm -hmm. me cilin të martohet dhe tjetoj, nuk është faji i një fmije që vjenë në këtë botë, pra ajo mund të marë për jetën e vetë, gjitho loj vendimi. Për nuk është fajtor një fmi, një qenje tjetër, një kërjes tjetër e përëndis, që të vi në këtë botë, të jetoj për shkak të tekës si një gruaje, apo të një burri karen si kjo punë, dhe në fund, këta dhe njerës nuk kanë vetëm këtë problem. Problemi të tërë është që dhe shtatë zanë me këta dhe ka dhe të drejtë pastaj thotë, e drejta ime është dhe ta abortoj këtë fmi. Imagino pra ku arrin, si të më poshtërsia e njërë. E ju e shikoni si një vendim të gabuar të një të rrituri për një krije se cila e nësot s'ka të drejtë. Nuk është vend... Shiko, ne kemi të drejtë, ne kemi të drejtë të marim vendime nda që të mira, nda që të këqia, nda që të përëndishme, por që ato nuk ndikojnë një jetën e dikuj tjetër, pa tjetër vendime tona shumë herë ndikojnë një jetën e dikuj tjetër, por ne nuk mund të një vendim kashtë malë, dhe të ke të thonë një një vendim ka të malë sa të ndikoj mm -hmm. jetën totale të një personi. Po a nuk është pak e fort që është poshtërsi? Poshtërsi është për një arsye, sepse në qovë se përëndia ka kryuar... Pra dhe, familie, se në drejtojme kështu, thëmë, pastorë. Jo, familja është dhurat nga përëndia. Dhe përëndia ja ka dhuruar këtë gjë, një burë dhe një gruje. Tani, në qovë se kjo, se ka dhe njërës të nuk e ka dhuntit, martohen. Po në kjo grua nuk e ka dhunti, pra, nuk e pranën këtë dhurat, si do thotë dhënë nuk e pranën këtë dhurat, nuk është faj i, i një fmije, dhe për mua është po shtërsi, pik. Unë e okay. shëkoj në këtë mërë. Që ta zgjerojnë pak bisetën. Doktor, do kaloj... Pra, nuk kam... Do kaloj pak fare më vëndë, të kjusë gjerat. se shkenca është marrë një lojë për gjenga, shkenca për duham të përpesim më gjërë.